Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, salavat et ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Diyese, çdo gjë që Allahu ta vonon, ajo është për të mirën tonë. Diyese, çdo gjë që Allahu prej saj të privon, ajo është për të mirën tonë. Diyese, çdo herë që Allahu një bela mbi kokë ta çon, edhe ajo është për të mirën tonë. Dije se krejt që ka ndodhë në jetën tone, është për të mirën tone. Pse? Sepse na e kemi një Zot i të mirës, i cili krejt që ka bënë për ne, është mirën tonë. Edhe ajo që është e idhët, edhe ajo që është e ëmbël, edhe ajo që është e mirë, edhe ajo që është e keqe. Ajo që kërkohet për neve është që na kështu, ti kuptojmë këto mesazhe nga Zoti Dhul Gjelal. Krejt që na vjen nga Allahu, mirë se na vjen. Të keqen e ballafaqojmë me sabër. Të mirën e ballafaqojmë me frandërim ndaj Allahut Dhul Gjelal. E kështu kjo, çdo gjë që na ndodh në jetën tonë, shndërrohet në gjë të mirë për ne, në këtë botë, dhe gjë të mirë për ne në ahiret. Allahu i madhërisht na bëft prej atyre që kështu i qasen të gjitha momenteve të jetës sonë. Kër në vjen e mira, e falendojmë Allahun, kër në vjen e keqa, bëjmë sabër dhe e dim se krejt që në vjen për Allahut, është për të mirën tonë. Zotë i shpëleft, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.